Viktoria Ismane Mehdi me rastin e 10 vjetorit të krimtarisë së saj artistike. Ballafaqohemi me veprat e reja. Veprat e saj artistike në pulhur janë ngjyra dominante që çdo vizitori i bie në sy pikturat e saj të bukura. Viktoria Ismane thot se ajo ka punuar një kohë të gjatë për këtë ekspozitë jubilare. Ajo potencon se pa përkrahjen e miqve dhe familjarëve nuk do të ishte këtu ku është sot. Këto 10 vjet kanë qenë të mbushura as shumë aktivitete si brenda as edhe as vendit, edhe sigurisht këtë 10 vjetor desha ta bëj në pikërisht në Shkup, në këtu ku i kam bëj dhe hapat e para. Ka ciklet të ndryshme edhe shpresoj që t'ju pëlqej publikut për aq sa jam munduar të 10 vitet si lirisi për Ardashësit. Sa ju ka dashur kohë për përgatitjen? Sigurisht, dua ta cekis se këtu kemi punime filluar që nga viti 2010 e deri më sot, të më thënë në vitin aktual. Kam pasur ciklet të ndryshme, tituj të ndryshme, të më thënë qasje të ndryshme, mund të vërene dhe dalime si ka qënë të më thënë para 13 viteve e këndej. Kemi që nga viti 2010, cikli ka qënë i ndryshëm. Tani më kam kaluar komplet në ekspresionizëm, gjë që vëret këto pikturat e fundit. Kemi një laramani, të me thënë, të publiku ka mundësi të shohë se ku ka qenë Ismania para disa viteve dhe ku është tani me punën edhe me qasjen. Si fëmijë i vogël kam pas një letër të thjesht, një lapse dhe kam vizatuar që më ka pas syri. Kështu që brenda viteve jemi rritur e kemi kuptuar se sa e madhe është bota e artit, sa shumë dimensional është edhe sigurisht që me njëherë janë futur në botën e artit edhe nuk pendojmë as pak. A është aty ku duhet jetë? A ka vendin, a është në vendin e duhur të them? Sa cilësor me një fjalë artit? Unë mendoj se Maqedonia i ka artistët më të mëdhenjë të them ose më të afirmuar edhe më profesionist që mund të ketë bota. Por dje se sa kapacitet kemi ne si shtet, po sigurisht dalojmë, do me thonë nëse këthejemi pas 10 viteve ku kam filluar, ka qënë normal shumë andryshe. Tash e shohë se arti vlerësohet shumë se sa më herët. Kam filluar njërzit të vedisohen, si vendet jashtë e Europiane, sigurisht. U mendoj se tani jemi në hapa të mira edhe shpresoj se do vazhdojmë shumë. Mendoj se jemi në rrugë të mirë, publiku na vlerëson, na don, e pëlqen arti, në është interesuar për artin, kjo ka rëndësi më shumë. Shpresoj edhe dëmbrim edhe në Europë. A është aty ku duhet jetë? A ka vendin, a është në vendin e duhur të them? Sa cilësor me një fjalë? Unë mendoj se Maqedonia i ka artistët më të mëdhenjë të them ose më të afirmuar edhe më profesionist që mund të ketë bota. Por dje se sa kapacitet kemi ne si shtet, po sigurisht dalojmë, do me thonë nëse këthejemi pas 10 viteve ku kam filluar, ka qënë normal shumë andryshe. Tash e shohë se arti vlerësohet shumë se sa më herët. Kam filluar njërzit të vedisohen, si vendet jashtë e Europiane, sigurisht. U mendoj se tani jemi në hapa të mira edhe shpresoj se do vazhdojmë shumë. Mendoj se jemi në rrugë të mirë, publiku na vlerëson, na don, e pëlqen arti, në është interesuar për artin, kjo ka rëndësi më shumë. Shpresoj edhe dëmbrim edhe në Europë. Ju se këtë maherë se këni pasur edhe eksperiencë jashtë vendit. Mund të nga thueni cila, themi, ndo një eksperiencë që kalorën Breslënas? Në me thënë, të gjitha e kanë atë veqërin e vetë dhe vlerën e vetë. Sigurisht, më kanë ndëruar gjitho publik që kam shkel në disa qytete jashtë vendit, më kam pritur jashtë zakonisht shumë mirë dhe me të vërtet jam djerë si një artiste e vërtetgjë që më herët e këne ndodhë shumë rallë, po tani që e ceka të vitet e fundi, sigurisht kam filluar të vlerësojnë. Do ishte gjunat se ki vetëm disa, po do themi në Turqi, në bursat të Turqis, kam pasur në vitin 2020 ekspozitën e parë personale atje, ku më kam i këpritur aqë mirë, aqë publik, këtë me thë më kanë deruar edhe kryetari bursës, me 3 milion banor, gjë që në Maqedoni e kemi komplet atë shumë, Ministresha e Kulturës, ka qenë eveniment të jashtë zakonshëm, ku është pret edhe shiriti i kuqë për një autore që atëm më veç këshin të gjuar momentet e fundit.
pastaj në Shkodër, në Fier, në Stambol, në Tiran, do me thënë, gjithë të troje që ne i duam edhe i adhurojm edhe duam të vizitojm, ka pas një publik të jashtë zakonshëm edhe si cila ka të vlerën e vetë edhe më ka lënë një shenjë edhe një përshqipje shumë bukur në brendësi. Mund të themi se sa është bashkëpunimi i artistëve me strujeve shqiptare? Unë besoj se këto vitet e fundit po, mund të shohim tani veç më aq jemi të edhe jo vetëm arti na ndalidhen, por edhe miqësia. Tani kam veç më miqë edhe nga Kosova, nga Shqipëria që kanë ardhur këtu. Sigurisht un kam pasur disa bashkëpunime me artistët tonë që jetojnë jashtë Maqedonisë. Kështu që besoj se është një gest i mirë, pse jo mos të bashkëpunoj me artistë tjerë, është një kënaqësi e veçantë. Them të drejtën, e kam pas një titull që e kam ekspozitën Vulkani Shpirtëror, që ka pas me ndjenjat emocionale shpirtërore të njerëzve. Ai cikël më ka marrë më shumë kohë. Edhe nuk ka qenë një pikturë, por kanë qenë mbi 20 vepra që më zhdesh shumë vite për të arritur aty ku kam dashur. Më thon, gjitho piktur mbaret edhe nga gjendja emocionale se si ndjehet artisti në momentet të caktuara, po përgjithsi piktura asë njëja nuk është e përfunduar. Kush do të thot, derisa ajo nuk shitet, nëse është në ateljen time, nëse qëndron ajo, gjitho herë më lindë një ide tjetër se mund të intervenoj, se mund të bëjt diçka tjetër edhe më mirë. Me thamë, piktura kur nuk është e përfunduar. Gjithë një nëse thot dikush se e gjendë deri tek në një, ose inspiron në një autor i famshëm botëror, ose ku ta di une, inspirimi më të madh e kam tek njerëzit, tek përditshmëria, tek histori që ndodhin, shoqëria ime, familja ime, do me thonë, inspirimi më i madh ku mund gjendet tek tani ne bëjmë një bashkë bisedime dhe sigurisht më lindi shumë ide dhe fizionomia jote dhe ajo pozitivitet jote, kështu që ajo më jep më inspirim për të vepruar në artin tim. Energjia që ta japi njerëzit nuk mund të ta jap askush, kështu që ajo është gjëja më e madhe që ne e marrim, e absorbojmë vetë dhe pikërisht edhe ata e hudhim edhe në pëlhur. Për krahja e kolegëve dhe familjes. Këtë vit, e dishin kolegët, ishin të lajmëruar që pregatitëm për një ekspozit të tilë, edhe atë shumë janë kujdesur, atë shumë më kanë dhënë, them di morale, që ajo më ka dhënë një shtytë se unë realisht pas ka marritur aty ku duhet të mblërsojnë edhe kolegët, edhe profesorët, edhe familjarët e mi të mburen me mua, dhe kjo është kënaqësia më e madhe, jo vetëm kjo vit jubilar, po edhe përkraja morale që më kanë dhënë edhe familja, edhe shoqëria, edhe kolegët në përgjithësi. Në këtë ekspozit nuk munguan edhe artistë nga treva shqiptare, të cilët e vlerësuan artistën edhe veprat e saj me prezencën e tyre. Ata thonë se bashkëpunimi mes artistëve shqiptar është shumë në nivel të lartë. Po, ne kjo është shqimi parë, edhe dikur dhe ishtë asë besojshë në dashurinë në shqim të parë, por u dashurova këto piktura në shqim të parë. Vërtetim ka impresionu me këto vepra madhështore smanja, e këmë përcjellë veprat e sajnë, edhe i këmë po gjithmoni ka pas vepra shumë të mira, por në shqyqin po këto më kanë qënë përshtypje tjarë zakonshme, i dëshëroj sukses, edhe shpesoj që do të vazhdojnë me qenë kreative kështu si është, e ka një kolorit tjarë zakonshme, o shumë e guximshme, shumë impresive, dhe të Maqedonisë nuk dalojnë shumë, është të vërtet se profesorët në Maqedoni kanë qenë kryesisht nga Kosova. Edhe kjo afërsia, influenca, këtu nuk e vrejmë atë dallim. Se kemi shumë të përafër shumë gjëra. Shumë gjëra kemi të përafër me kolegë nga Maqedonia. Normalisht, tash edhe në Kosovë dhe këtu e ka si dhe artiste është e ka atë mënyrë e veçantë të shprehjes, edhe me ato identifikohet. Dhe këtë arti në trojë shqiptare nuk njef kufi. Nuk i dalojme. Nuk e dime, a është Shqipëri, a është Maqedoni, a është Kosovë, a është Malezi. I kemi, thuja, nuk e vrejme atë dalim. Normalisht që shkollat e Shqipërisë që jënë në gjeneratat më të hershme, e ka një sistem pak më ndryshe, është një në krahasime në Kosovë dhe Maqedoni, e kam në atë tradicionalin të tyre, artin, realizmin, socialist, imitimin e natyres,
derisa në Maqedoni edhe në Kosovë janë pak më tepër ekspresionist, pak më tepër punojnë me emocione, jo me imitime bukvalisht natyrës, nga natyra të inspirohen, por e qesin ato të vetën nga vetvetja. Dhe kjo është vepra e zonës Ismoni është shumë e veçantë sepse është shumë e pasuruar me kolore. Unë jam adhurues i kolorit në piktura, sidomos të pikturat e Ismonës. Ka shumë gjyra, ka shumë nuanca, ka formë, ka volum, ka kompozim, janë shumë bukura. Është e veçantë në stilin e është shumë mirë sepse po na lidhin këto aktivitetet, sidomos ekspozitat e simpoziumet e ndryshme të artit, po na lidhin shumë edhe kemi një bashkëpunim jashtëzakonisht mirë dhe vazhdimisht e vizitojmë në unitetin për këto aktivitete dhe është një bashkëpunim shumë mirë. Se ne sot kemi ardhur prej Mitrovice, prej Kosovë, kemi ardhur në ekspozitën e Ismonës dhe njëjtë këtu këta artistat e Maqedonisë së Veriut na përcjellin vazhdimisht për aktivitetet tona në Kosovë, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri edhe vendet e tjera. Kjo është shumë është e mirë, domethënë është e jashtëzakonshme. Artisti Reshat Ameti thot se veprat e Ismanës janë një rezultat i jashtëzakonshëm i punës së saj si artiste. Unë shpesh them artisteve. Mirë, po kur shohim tani është 10 vjetoria e asaj artistit së re. Domethënë kanë kaluar një dekadë, edhe tregon se kanë si ndal askush, por çdo gjë që duhet të festohet, Çdo jubile që duhet bëhet këtë mbështetje reale. Ne kemi një artiste e cila ka qenë e fuqishëm në prezentimin e artit të vet. Ka qenë këmbgulese. Pa tjetër të rikthejmë se e kemi familjar, konkuroi isi në fakultetin e arteve, a nuk më tregoj. Pra, ka dashë me fortët e vete e kështu më rratë. Më vonë e kuptoa se ka konkuruar në fakultetin e arteve. Ashtu që ajo përpiqet me bonetin e vet, me kualitetin e vet të arrinë qëllimet e veta artistike e kështu me radhë. Forma dominante në pikturat e saj në të vërtetë janë vepër e shprehjes që në mënyrë artistike mishërohet brenda veprave me të vetmin qëllim që nëpërmjet shprehjes artistike të eliminohen të gjitha dilemat e autorës, e cila synon të krijojë të bukurën dhe të mendojë për të bukurën. Viktoria Ismane gjatë këtyre 10 viteve na e kalon një art shumë dinamik në pikturë. Të gjitha ciklet e saj në krimtarinë 10 vjeçare në vazhdimsi janë të lidhura me njëri tjetrin si një mozaik në librin e madh të quajtur drita dhe fuqia e saj nëpërmjet ekspresionizmit të lirik.